Kriza në Greqi ka zhvendosur kompanitë helene drejt vendit tonë. Të dhënat e fundit të Bankës së Shqipërisë tregojnë se për vitin 2014 Greqia ka fluksin më të madh të investimeve të huaja, me një shifër prej 1.16 miliard lek. Kundrejt njëjtës periudhë të një viti më parë, stoku investimeve greke në Shqipëri është rritur me 7%. Kompanitë helene janë të pranishme kryesisht në sektorin e telekomunikacionit, industrisë përpunuese, tregtisë me shumicë të tjerë. Investitori dytë më i madh në vend është Kanadaja me 775 milion euro ose me 17% të totalit të investimeve të huaja. Megjithëse në vitin 2014 është shënuar një rënje vjetore prej 5.3%. Investimet kanadeze janë të përqendruara kryesisht në industrinë nxjerrëse me Bankers Petroleum. Investitori tretë më i rëndësishëm është Italia me 12% të totalit të investimeve të huaja, ose rreth 526 milion euro. Gjatë vitit 2014, stoku investimeve italiane në Shqipëri u rrit me 3.5%. Investimet italiane janë të përqendruara kryesisht në sektor të fasonit, ndërtimit dhe pasurive të paluajtshme. Banka e Shqipërisë konstaton gjatë vitit 2014 edhe rritje të investimeve me origjinë nga Holanda me 30%. Kryesisht si rezultati investimeve për ndërtimin e ecit të devollit dhe nga Gjermania me 6%. Gjithashtu janë dyfishuar investimet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe janë rritur ndjeshëm ato nga Kipro, megjithëse vlera e tyre në total është e ulët krahasuar me investitorët kryesorë.